Mbrëmja e dieshme ka qenë mjaft targëtuese dhe plot humor për katër finalistët e Big Brother VIP. Luizi, Efi, Dea dhe Kristi u surprizuan nga Iliri dhe Donaldi. Dy ish finalistët e edicionit të kaluar të Big Brother VIP darkuan mbrëmë me banorët që kanë mbetur në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Teksa ishin ulur rreth tavolinës së ngrënies jashtë në obor. Luizi nuk i ka lënë batutat. Ai në një moment, teksa po shikonte Donaldin, i thotë dua të të puth, duke i hapitur të gjithë. Jam bërë të të puth sepse je duke pirë si Kiara cigaren, tha këngëtari i njohur duke shkaktuar shumë të qeshura mes tyre.